se vini në Big Brother VIP Portokalli, në këtë spektakël i cili ndiqet nga i gjithë globi, gjithë universi dhe gjithë galaktika e mëtej. Ndërkohë jam si gjithmonë me ata dy opinionistët tanë, Arber Ajdar, mi brëma Arber dhe Jacqueline Lekatari. Aman, moj Jacqueline, aman, sa e bukur që më je bërë me atë gurin poshtë syrit, Jacqueline. Faleminderit shumë, është merite Jonidës që më ka bërë kaq të bukur sot. Siç mund ta shihni, bashkë kemi pasur një rrugtim shumë të gjatë deri këtu, debate të shumta, por dhe përplasje e të papritura. Apo jo, Zhako? Përplasje? Më fal Arbana, po ç'është kjo fjalë e dhunshme? Unë s'mund ta kuptoj që në 2023-in të përdoren fjalë të tilla të dhunshme. Sepse në fakt mua më kanë shar shumë në rrjetet e mia sociale, por me thënë të drejtën, edhe më kanë falendëruar. Edhe ato që më kanë falendëruar ka qenë të shumtë. I përshëndet të gjithë ata që më kanë falendëruar. Faleminderit mami dhe motra ime. Okej, Arber. Faktikisht ke qenë shumë i komentuar sepse nuk është e lehtë të jesh pjesë e një spektakli kaq të madh ku punon 879 punëtor, 24/24 me 45 minuta pushimi dhe pa bukë. Sigurisht nuk është e lehtë thuash fjalën e lirë, mendimin e lirë ku mund të ketë persona që janë të lënduar, të cënuar dhe ti lësh të gjithë të kënaqur, sidomos mua. Apo jo, Arber? Si ishte pyetja? Pyetja ishte apo jo, Arber? Aha, dakor, shiko, se unë nuk kam ardhur tu fare, asit merrem me vaf, asit merrem, domun nuk dua fare, unë kam ardhur të marr rrogën time, të debatoj dhe të replikoj me Efin dhe me Kjarën dhe kaq. Okej, okay, erdhi momenti që të lidhemi me shtëpinë. Yje! Mirëmbrëma! Po e moj Arban, se na shave të lumbacët. O, yjer, më vjen keq, yje, sa po e humbët provën e javës dhe gjithashtu dhe 17.000 euro, kështu si e keni nisur, do ngeleni në fund vetëm me legët të xhepit të Arbrit. O, sa arroba, dhe ato të Jacqueline-s. Po, po. Arbana, të lutem, a mund të shtoj diçka? Po, Dea. Ja bërë shumë e bukur sonte, të shkojnë shumë pantalonat me sytë. O, Dea, falimderit dhe ty të shkon shumë fustani. Okej, ne tani ta nisim me një diskutim i cili ka ndodhur midis Efit dhe Luisit, që nuk po i marrin vesh që herë zihen, herë pajtohen, herë puthen e herë përqafohen, dhe në këtë momente mund të them që na kanë çarë Instagramin. Efi, çfarë na thua për këtë situatë? Faleminderit Arbana, unë nuk di sinqerisht çfarë them, sepse ndryshe i kam parë jashtë dhe ndryshe janë këtu. Nuk e di çfarë ka Luizi që nuk flet me mua, sepse unë gjithmonë e kam mbështetur, edhe fajn besoj ka Kjara që i hedh hi syve, po fajn e ka edhe produksioni që nuk i jep video tamam, po mbi gjitha fajn e ka Saliu dhe ai që e ka bërë Saliun. A, s'ke fajti, jo, se kur dalun nga kjo shtëpi që do fik i drita si fitus, s'kam bërë dhanë kohrën e lekut, kam bërë dhanë 10.000 euro, ati, këti, kësaj, kameramanve, bojagjive, e gjithë tjerëve përveç teje. O, Luis, shmili ma për momentin është ka të ndisur në 7.500 euro, me gjitha të vëllaj ma do t'u japi lorat të tjera, të cilat, si gjithmonë, do t'i bëni me përpikmëri për të rekuperuar dhe shmimin e madhë. Kjara, po ti qëfar me ndonë për këtë situatë? Po, Arbana, tani, sinqerisht, realisht, unë mbështes Luisin, së është i dashurim, por edhe Efin e mbështes, sepse shoqja ime, që realisht mbështes Luisin. Okej, okay, po kush ka të drejtë në këto? Luisi apo Efi? Po, sinqerisht ka Luisi të drejtë. Apo Efi? Po pra, realisht edhe Efi, se e kam shoqja. Okej, okay, ishe e qartë si gjithmonë. Kjara, në këtë momenti do të kalojmë një qas dhe situatë tjetër, ku Efi javën e kaluar ka quar 4 banorë në burg. Unë të momenti duat të pyes Bledin. Bledi, si unë djeve që të qoj Efi dhe në bukë dhe të zgjodit ty? Arbana, u dëshpërova shumë se pash një strategji të dobet nga një lojtare që e quan vetën më superiore se ne tjerët, po që rastërisht në bataku në lojës së saj. Ndaj po shpre revoltën time dhe e theksoj unë kam hyrë vetëm dhe do dalë vetëm, sepse shokët e mi më presin jashtë. Qa tha? Qa tha? Qa tha? Mua më pëtë, unë s'kuptoj vetën ti me kërflas, jo mua të. Arbana, me të thanë të drejten, kjo ishte pjesë e strategjisë teme. Unë e kam mendu këto që do të ndodhë të para prakisht. Për shembull, ta jap edhe një shembull konkret, ky do largohet javës tjetër. Kjo do shkoj në nominim gjatë kësa jave, kurse ky do bëhet kaps këtë javë. Për shembull, ta bëjmë një provë.
Mendoj numër. Përstoje me 2 dhe në fund vendosi numrin 3, të doli ditëlindja jote, Arban. Okej. Okay. Wow, i papar Luis. Luis. Arbana, të lutam, a mund të shtoj diçka? Po, Dea. Faleminderit, Arbana. A kur do vira dhaime që të më pyesësh? Po jam, Dea, tani. Ja, fol. Tani e harova on. Okej, okay, sa të kujtoj Dea se çfarë do thuasni në komente të ndjekim një klip me 4 banorët se si kanë kaluar eksperiencën e tyre brenda burgut. Ndjekim insertin dhe kthehemi në studio për ta diskutuar. Arbana, të lutam, a mund të shtoj diçka? Po, Dea. Faleminderit, Arbana. Tani, është e papranueshme që vendosën një femër si unë, një princer si unë me këta tre meshkuj. Na kishin vendosur ndonjë ish banor të paktën nga biku i vjetshëm, sa ta ishin si më të lezetshëm, më original. Ndërsa këta janë si kujke marrë të tregujt për dorërave, të palarë. Okej, le të pyesim dhe opinionistët tanë për eksperiencën tuaj, Arber. Në fakt e di kush është shëmtuar është që të luash në kurrizë të tjetrit. Do më dhënë të bësh një loj të pisët, i thonë, sa që të luash kurrizë të tjetrit. Dhe këtë gjë e bën efje për më së mirë. Arber, po ne kaluam të moment. Jemi në moment tjetër. Dakor, në rregull, për sa i përket burgut, në qoftë se jemi përket burgut, unë mendoj që ke pjesë e burgut nuk do të ishte fare, Dea do të ishte efja aty mbrenda. Sigurisht që ajo duhet ishte brenda. Edhe pse Dea ka kaluar 113 ditë, Dea nuk e ka problem. Dea është aq e forca që nuk e ha kollaj qeni kastravecin, qeni shkodin. Gjaku. Në fakt, unë jam dakord fare me Harbin në të rast, sepse kjo është pa tolerushme, ma dje unë më them që është e dhunshme, sepse s'mund të hy në burg me tre burra, një vajzë e brisht si Dea, sepse aty në burg do të hynte një vajzë e fort, një vajzë me tatuazhe, një vajzë e guximshme. Ha? Apo jo, Kristi? Të dua shumë? Jo, jo, Zhaki. Okej, tani sa po ka kaluar mes nata, fëmijët kanë fjetur dhe neve do të zhvillohen një loj. Në fakt, duhet kishin dhe tequila, por na i piu qetësori para se fillon të loja. Do të kemi një loj me pyetje me spes dhe me dënime, yje. Si që mund të ashini, aty keni rotën e dënimit, ku do të keni pyetje me spes, ju të adhuru të loni dhe të përgjigjini pyetjes që do ju bie. A mund ta bëj unë para këtë, Arbana? Po, Kiara. Realisht, faleminderit, sinqerisht. Puth atë që ke në krah. Luis, më falë, po është në kuadër të lojës. Më falë, duhet ndërrit tu se kjo është pa tolerushme. Është fare pa tolerushme, sepse unë vërtet kam thënë që aty brenda duhet shoh seks, po jo kjo. Kjo ishte... Kristi! Falinderit shumë për këtë që bëre. Të dua shumë, po nuk ta fal. Zhaki, më fal. Okej, tani është rada e Bledit.
Përgjigju cili është pozicioni yt i preferuar, kryeredaktor. Jo, Gledi, është në merdheni me çift, jo pozicioni punës. A, jo, jo, nuk pëlqen shumë transcendenca mes dy qenieve. E ke parasysh, Arbana, elokuenca shpirtërore që shkrihet nga njëri tek tjetri, jo. Që do të thot? Vetëm, tek pull, ose në grup shoqëror, se kam qenë një herë në një hotel që nuk e mbaj mend emrin, po isha me ca shok, vetëm, tek pull. Më kupton? Më pëlqen marrëdhëniet o në grup ose tek pull. Okej, mirë Bledi. Luis, është rada jote. Jepi Luan. Vendi yt i preferuar, në banjo me Kristin dhe maestro. Oh, Luis, mundi gjithmonë ke loja. Okej, Efi, tani është rada jote. Arbana, unë nuk dua, jam shumë e ngarkuar, me thënë të drejtën. E ka fajnë kjo shpi, e ka fajnë edhe kjo rota e dënimeve. Në fakt, Arbana, e ke fajnë edhe ti. A filloj prap kjo, po fikini më pashë zotën. Tani radhën e ka Kristi. O, Kristi, ti nuk do të rrotullosh Kristi, sepse për ty kemi një surprizë, Kristi. Vërtet? Në fakt, ti duhet të qarë, sepse nëse do qarë, do të shtohen 500 euro të shmimi të madhe. Në të kundër, nëse nuk do qarë, do humni 25.000 euro. Tani, në këtë moment, në dhomë do të vi një aromë, dhe ti duhet të gjirë qëfar arome është. Kristi. Parfumi mamit. O, Kristi, më dukesh i prekur. Qëfar parfumi përdorë mami, Kristi? Përdorë nga ato parfumet nish, nga ato shtrejtat, nga ato aromatikët e makinave. Për të makinave të shtrejtat, do me thosë, se zdimi shqip nga që jam nga Belgjika. E, gjete, Kristi, të lumë, nësa po fituat 500 euro, sepse qave. Arbana! O, Kristi! Po, ka që ishte surpriza, nuk duhet takoj? O, Kristi, më vjen keq u takosh mami, sepse ajo erdhi solli parfumin dhe më pas shkoi në shtëpi sepse do t'i gatuan të darkën Bertit. Ndërkohë, më shkëpusi lidhe me shtëpi sepse do t'kalojmë në një moment publicitar që t'zgjasi 6 ditë e 23 orë dhe më pas do t'kemi sërish dhe surprizat të tjera. Ndërkohë, natën e mirë Arber, natën e mirë Zhaku, natën e mirë Rujë dhe Mosaroni, të shkoni në oborë sepse ke një dark të shishme me gështenja dhe mistra të pjekura. Natën e mirë Arbana.